Gjirokastra për 7 ditë me radhë u kthye në kryeqendrën e teatrit. Në qytetin e Gurt u mbajt edicioni i parë i festivalit. Takimi i teatrit Kadri Roshi, ku fituese u shpall trupa Elbasanit me shfaqjen Volpone me regji të regjisorit Adonis Filipi. Ka vlerësuar si shfaqjen më të mirë teatrit Skanta me Volpone. Aktorit i mosokus janë tërë jurist në kratër Raimundo Bulkut, Albert Mingës, Ndriçim Gjepës dhe Kristiana Didës. Vlerësimet maksimale i kishte për publikun Gjirokastrit, ndërsa nuk kurseu kritikat për trupat teatrore në Shqipëri. Ata artistë janë të mirë, janë të mirë, ato shfaqje janë të mira, të pakta janë të mira, por ato shërbejnë si një shembull dhe duhet me dhe mos të rritet niveli në të gjithë komponentet e shfaqjes. Vlerësime për këtë edicion të parë të festivalit ishte dhe Viktor Zhusti. Gjirokastra meriton shumë. Deri tani të gjithë ne, artist, aktor, regjisor, organet e pushtetit, janë vozhlik të qytetit. Shfaqjet rikthyen në sallën e teatrit Zhik Nisako edhe aktorë që jetojnë e punojnë jashtë vendit. Mes tyre ishte edhe Nikola Lambro, i cili nuk i fshi emocione teksa tregon jetën e vështirë në emigrim dhe projektet për të ardhmen. Mos je filani ta, edhe shpo unë jam. Po si e ka të ndisur kësho derzi, si që i themi në Gjirokastrit. I thash, po vjeth, po drogohem, shes drog, qa po bëj, unë po punoj, i thash, edhe ja bëra kësho. Që në 2001, unë jam një aktor në aktivitet në Greqi. Festivali u mbyll me nderimin nga Presidenti i Republikës me titujin deri të disa aktorëve të regjisorëve të teatrit të Gjirokastrës për kontributin e dhënë ndër vite.